Falënderit zonja drejtuese së seancës, nderuar koleg, të dashur qytetar. Ky është një ligj mjaft i rëndësishëm. Mbase një nga ligjet më të rëndësishme në tre nga problemet më të rëndësishme që Shqipëria është ndeshur këto 25 vjet, dhe unë dua të përshëndes dekretin e presidentit, sepse mendoj që me gjithë respektin që kam për kolegin Hysi, ky ligj nuk e zgjidh këtë problem. Përkundrazi, ka rrezikun për ta komplikuar dhe ka rrezikun që këtë ligj mjaft rëndësishëm, problem mjaft madh që ka Shqipëria, ta ndelikoj akoma më. Ju shtruat disa pyetje këtu, edhe unë kam një përgjigje fare të thjesht. Arsyeja që nuk është zgjidhur ky ligj është se është një ligj shumë i komplikuar dhe nuk ka patur vullnet politik. Ju thatë që Partia Demokratike asnjëherë s'ka kërkuar ndjesë për këtë punë. Unë i kam dëgjuar që ka kërkuar ndjesë dhe unë jam këtu për të kërkuar ndjesë që po. Edhe Partia Demokratike është pjesë e këtij problemi të madh. Dhe fatkeqësisht ne nuk kemi arritur për ta zgjidhur këtë gjë. Dhe ne kemi edhe një obligim tjetër që ju s'e keni. Kjo është stresi cilin ne përkasim. Dhe jemi një forcë djathtë që ne kemi akoma të shenjtë pronë private. Por problemi është më i madh. Problemi është që nuk ka rrugë tjetër. Në çdo raport që shikoni, merre me Forbes, FMN, The Economist, këtë doni ju. Një nga tre musketierët, në thonjza, më falni për ironin, problemi që ka Shqipëria është mos zgjidhja e problemit pronës private, problemi që ka me drejtësinë dhe korrupsioni, të lidhur me njëra tjetër. Nuk kemi ku shkojmë. Dhe fatkeqësisht, unë mendoj që pose pam këtë në këtë mënyrë, ne nuk i bëjmë një shërbim as forcave tona politike, as Shqipërisë, as integrimit tonë evropian. Dhe për këtë unë jam këtu për të thënë që përshëndes dekretin e presidentit, dhe do t'i lutesha kolegët të majorancës ta shikojnë me këtë shqetësim. Nuk e ka patur të lehtë as Gjermania. As Gjermania Lindore, as Çekia, as Polonia, as një vend tjetër që ka qenë histori suksesi në këto 50 vjet e fundit. Shqipëria ka akoma edhe më të vështirë. Unë jam ulur me specialistë dhe i kam dëgjuar me vëmendje. Kam dëgjuar specialistë i cili ka bërë pranimin nga Hungaria, Çekia deri tani. Një nga burokratët më të mirë që ka Europa. Dhe më ka thënë Shqipëria ka edhe dy vështirësi të tjera si kanë patur. Një që është jo në rrethin e Austro-Hungarisë ku ato letrat ishin më të sakta, dhe e dyta kërkund si në Shqipëri, prona private nuk u masakrua në atë mënyrë siç u masakrua nga komunizmi shqiptar. Pra, me gjithë vështirësitë që ka patur, dhe e treta, që e shtoj unë, është që dhe në këto 25 vjet në vend të zgjidhet ky dhe u prish dhe akoma më keq. Kështu që prandaj ky është një problem i përbashkët, ne duhet të ulemi, nuk jemi ne këtu për të penguar këtë ligj, përkundrazi. Nuk ka të ardhmë këtu. Nuk ka të ardhmë. Pa këtë ligj, pa problemin e reformës drejtësi, pa problemin e korrupsionit, nuk ka mundësi që Shqipëria të ecë përpara. Këto janë kushte që si kemi ne. I ka vënë Europa, ne thjesht duhet që këto gjëra ti marrim me seriozitet, ti përgjigjem qytetarëve tan, ti përgjigjem shqiptarëve për ato që na kanë votuar këtu. Është kaq e thjeshtë. Në këtë aspekt unë mendoj që ju e keni mbështetjen tonë nëse doni të uleni që këtë çështje ta zgjidhni. Dhe le të shfrytëzojmë këtë dekret të presidentit, që le të ulemi, ta zgjidhim njëherë mirë këtë punë, me qëllim që të kemi një problem pak për të ecur përpara. Përndryshe nuk kemi për të shkuar në asnjë vend, sepse nëse nuk shikoni ju në Shqipëri në këto 25 vjet, asnjë flamur të kompanive kryesore perëndimore, ky është një nga arsyet kryesore. E dyta është drejtësia, e treta është korrupsioni. Mos mendoni ju që ka njëri serios, biznesmen, që bën analiza, do të vit investojnë në Shqipëri, kur ka këto probleme serioze, të cilat janë smundje vdekje prurëse për një progres ekonomik. Dhe prandaj ka papunësi, prandaj ka humbje shpresë, prandaj ka ikje me përmasat e Sirisë dhe të një lufte civile. Po mos harrojmë një gjë tjetër. Po ta shikoni, ky ligj, me ato që unë kam parë, janë 7500 dhe vazhdojnë akom shumë që rritet numri të vrarëve, që kanë lidhje drejt për drejt me problemin e pronave. Për ta përkthyer për qytetarët në një vend të madh, ku unë kam përndër që jetoj, kam jetuar jetoj. Amerika është baras me afërsisht 1 milion të vrarë në 25 vjet, për nga numri i popullsisë. Ky është një problem shumë i madh. Është një problem social që ka bënë me drejtësinë, nëse jo kemi dhënë këtë gjë. Është një problem ekonomik, është një problem i të ardhmes tonë përbashkët. Prandaj unë do t'ju lutesha kolegët majorancës që tash rishikojnë edhe një herë të shfrytëzojnë këtë rast me qëllimin e azimit të problemit. Ju faleminderit.